Kur e zbriste Kurani, kishte frikë se mos i kalonin ajetet pa i mësuar për mendësh. Kishte frikë se i ikin nga mendja. Prandaj nxitonte ti përsëriste ajetet një herësh me Gjibrilin, kur ja thoshte Gjibrili alayhissalatu wassalam. Dhe lëviste buzët, sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Abbas ka treguar se si lëviste buzët Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, që është transmetuesi i këtij tregimi. Edhe transmetuesi nga Abdullah ibn Abbas Saidi ka treguar se si ibn Abbas i lëviste buzët. Profeti sallallahu alaihi wasallam e kishte shqetësim me fjalë që Kurani ta mbante në mendje, të mos e harronte, të mos e ikte. Allahu subhanahu wa ta'ala shqetësoi dhe i thot la tu harrik bihi lisanek. I tha ti mos i lëviz buzët kur të lexon Gjibrili Kur'anin. Li ta'jale bih, për të ngutur që të mos ik Kurani. Inna alejna gjemahu wa Kur'ana. Ne marrim për sipër që ta mbledhim gjithë Kur'anin në gjoks, në zemër. Mos harrosh asnjë gjë. Prandaj kur lexoj Gjibrilin, ngjoj me vëmendje. Inna alejna gjemahu wa Kur'ana. Ne do ta mbledhim të gjithë Kur'anin në gjoks. Dhe ne do ta bëjmë të lehtë ty që ta lexosh ashtu siç e lexoi Gjibrili. Fa idha qara'nahu fattabi' Qur'ana. Kur meleku, i dërguar ju në meleku, të të lexoj ty Kur'anin, të dëgjoje me vëmendje. Kur t'ik meleku, atëhere lexoja ashtu si kurse e lexoje ai. Inna alejna bejane. E pas kësaj ne marrim për sipër që të sqarojmë ty edhe domethënjet e ajeteve të Kuranit dhe rregullat që përmbajnë. Tri gjëra duhet i mbajmë mend mirë në këto ajete. E para, Allahu subhanahu wa ta'ala mori përsipër që të gjithë Kuranin t'ia mbliste në zemër profetit sallallahu alaihi wasallam që të mos e harronte. E dyta, Allahu mori përsipër që t'ia lehtësonte leximin e Kuranit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. E treta, Allahu subhanahu wa ta'ala mori përsipër që t'i sqaronte dhe domethënjet e ajeteve të Kuranit. Kështu që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam me lehtësi të gjithë Kuranin kishte në zemër. E dyta, e lexonte me lehtësi siç e lexoi Gjibrili alayhissalatu wassalam. Dhe e treta, që është shumë e rëndësishme, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i dinte domethënjet e ajeteve të Kuranit. Kurani duhet lexuar ashtu sikurse Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka lexuar shokëve të tij, se shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam e morën Kur'anin gojarisht nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e mori nga Gjibrili, Gjibril el-Emin. Ibn Mas'ud thot kam marr nga goja e profetit sallallahu alaihi wasallam 70 sure. Pati hafuza në kohën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam që e mësuan Kur'anin përmendesh prej tij dhe kështu vazhduan të mësonin muslimanët. Dhe ne Kur'anin e kemi të ruajtur jo vetëm në mushaf, por edhe, domethënë muslimanët e kanë brez pas brezi të ruajtur në mendje. Dhe e kanë përcjellë njëri tjetrit gojarisht. Ka senede. Kurani është transmetuar, është ruajtur në mushaf, në libër mushaf, por edhe me senet. Si ngjyrë transmetimi deri ke i dërguar Allahu deri tek Gjibrili alayhi salatu wassalam.
Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ju sqaroi shokëve të tij jo edhe domethënët e Kuranit. Pra ju përcolli atyre jo vetëm ajetet, jo vetëm tekstin e Kuranit, por edhe domethënien që ka çdo ajet i Kuranit. Dhe shokët e profetit kuptuan mirë se ç kuptim kishin ajetet e Kuranit madhërueshëm. E them këtë se ka grupe të këqija të cilët thonë se shokët e profetit se left nuk i dinë në kuptime të ajeteve të Kuranit. Po ne i kuptojmë më mirë, ne jemi më të ditur. Dhe kjo është përmendur edhe në për libra. Për shembull, kur flasim për cilësitë e Allahut subhanahu wa taala, kur flasim për ajetet që përmbajnë cilësitë e Allahut, thonë rruga e selefëve është më mirë për shpëtuar. Eslem. Sepse ata nuk thoshin, ne nuk e dim që kuptim kanë ajetet, edhe e lëmë dorë Zotit që kuptimi ka, po këto cilësit nuk i besojnë, kështu si pas tyre. Sahabët nuk i besonin cilësit, i mohonin cilësit, të thoshin Zotit është i dlirë nga, a kjo do me thënje drejt për drejt ajeteve, shemë Ar-Rahman e Lash i Steva, më shiru se unë ngrit lartë në bjarësh. Ngritje lartë bjarësh i Steva është një atribut i Zotit, një cilësi Allahot. E përmendur në këtë ajet Kuranit, madje në 7 ajete në Kuran. Aq e rëndësishme sa që Allahu ka përmendur 7 ajete në Kuran. Çfarë thon grupet e këqija për këtë? Sektet e Sharit, e Maturidit, e Mu'tazilit, e Xehmijet ose sektet që kanë devijuar nga rruga e Ahlis Sunetit. 7 ajete të Kuranit janë kundërshtim me to. Thon sahabët nuk kanë besuar që Zoti është lart mbi arsh. Por nuk e dinin shkuptim ka ajeti Kuranit. Thoshin Zoti e di, pa e lëmë dorë Zotit. Nuk e kuptonin fare sahabët ajetin që. Istawa do të thonë u ngrit lart. Ne thotë e kuptojmë, e di më mirë se sahabët. Edhe thon shprehjen e tyre wal khalafu wa tariqatu al khalafi a'lam wa ahkam. Dhe rruga, kjo është përmendur për libra, librat e Sharive. Sa kam sa ju nga vetja imi, për tyre kam mësuar. Ndërsa rruga e halefëve, do të tyre dietarëve, hoxhollarëve të mëvonshëm, është më e urtë dhe më shumë dituri. Kanë pretenduar se njerëzit e mëvonshëm i kanë kuptuar më mirë ajetet dhe kanë pas më shumë mençuri, më shumë urtësi se sahabët. Shikoni tani ku e çon bidati, sekti dhe rruga e keqe njeriu. Të mendoj se e ka kuptuar ajetin më mirë se profeti. Më mirë se sahabe. Dhe të mendoj se profeti s'u ka mësuar kuptimet e ajeteve sahabe, dhe ata nuk i kuptonin. Ka për tyre atëherë që sjellin interpretime që nuk njihen nga sahabët. Interpretime që bien ndesh me kuptimin që u ka dhënë sahabët. Se kuptimi i fjalës istawa është u ngrit lart. Mujahid, sikur se ka treguar Buhariu në Sahihun e tij, ka thënë istawa e ala wartafa. Mujahidi ka qenë nxënësi Abdullah ibn Abbasit, mufesiri i Kuranit, tabiin në fjalë. Ka thënë istawa, do të thonë u ngrit lart, kështu thot Buhariu në Sahihun e tij. Vin këto grupet e këqija pastaj. E rrëzojnë krejt të që ka thënë Mujahid, që ka thënë Seleft, e thonë istawa, do të thonë bizotroi gjithësinë. Një kuptim krejt ndryshe. Në kundërshtim atë që kanë kuptuar të parët e këtij ummeti. Kështu bëjnë me shumicën e cilësive të Allahut subhanahu wa taala. Mohojnë lartësinë e Allahut mbi arsh, mohojnë fytyrën e Allahut, mohojnë dy duart e Allahut, i mohojnë atributet e Allahut, mohojnë të folurit e Allahut, mohojnë shikimin e Allahut në ditën e gjykimit. Madje kanë sjellë edhe fjalë që janë të ngjashme me trininë e krishterëve. Krishterët thanë ka një zot, por tre zota. Një, tre. Edhe lindi një diskutim, një përshtjellim i madh me krishterët, askush prej tyre nuk ka arritur me dhënë një shpjegim logjik, sepse nuk është logjike. O ka një zot, o tre. E tre zota s'mund të ketë. Tre zota thot nuk janë. Është një. Por edhe një jo, se janë tre.
Me vjen diçka e pa logjikë, mos kërkojnë për mjetë të shpjegoj, se s'është logjike kjo. Nuk është besim logjik, me fjalë. Kjo është trinia e krishterëve. Grupet e këqija, si Xhahmijet dhe një fraksion i tyre, Esharit, thanë Zoti nuk është as mrena krijesave, as brenda, as jashtë tyre, as mrena, as jashtë. Nuk është as i bashkuar me krijesat, as i ndarë për tyre. Po ku është? I bie që nuk ekziston fare. Do të thonë realiteti i kësaj shprehje është mohimi i ekzistencës së Allahut. Kuptohet ata, nuk e pranojnë që Zoti nuk ekziston. Do të thonë që Zoti ekziston, el wujud është një atribut i Zotit, thonë ata. Por kanë sjellë një fjalë që nuk është logjike, do të thotë mohimi i ekzistencës së Allahut. Pse e kanë sjellë këto? Mos me pranojnë që Zoti është lartësi, është mbi krijesat. Me dal kundër selefit me fjalë. Lafologjia, logjika, filozofia e hershme i ka quar në këtë përfundim, sepse e vërteta drita del nga Kurani, nga Suneti. Nuk del nga filozofia e grekëve, nuk del nga shkenca, nuk del nga mendime dhe idejë e njerëzve që kanë majtur veten si të ndritur. Drita është Kurani. Kush nuk ndjek rrugën e Kuranit, devion nga rruga e Allahut subhanahu wa taala. Dhe kjo doktrinë, sekti, ka dominuar shumicën e shkollave në vendet islame. Pasim shekuj të fundit. Kërë e qudishme pasaj pëse ndodhi gjithë kjo që ndodhi ra khilafeti, u coptua në vendet islame, se muslimon të larguan nga besimi i pastër. Kjo ka qenë nga problemet që padëm, padëm dhe shumë probleme të tjera. Elusë Allahun subhanahu wa ta'ala që të na e lehtësoj mësimin dhe leximin e Kuranit. Elusë Allahun që të na jap diturinë e Kuranit. Elusë Allahun na e bëj të dobishëm këtë që dëgjuam. Walhamdulillahi rabbil alamin.